Endri Prifti, unë jam të rathtuar nga gruaja. Endri dhe Stefi Prifti janë vëllezrit korçar shumë të dashur për publikun shqiptar. Me serenatat korçare dhe këngët e shumë lojshme në repertorin e tyre, ata kanë shumë adhurues të muzikës që bëjnë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Muzika i ka bërë akoma më të afërt pasi kudo që ata shkojnë janë bashkë. Endri është një këngëtar shumë i famshëm në skenë, por nuk mund të themi të njëjtën gjë për jetën e tij jashtë skene. Endri ka folur hapur për jetën e tij private, që ka mbetur i lënduar nga divorci që pati me gruan e dytë. Sipas këngëtarit, arsyeja e divorcit ka qenë tradhtia nga ish-bashkëshortja e tij. Ndër të tjera, Endri shprehet: "Unë në fakt kisha kohë që dyshoja, por doja që dyshimi im të mos ishte i vërtet, pasi vërtet e doja, dhe në momentin që e mora vesh, jam lënduar pa fund dhe nuk doja ta besoja. Por jeta të sill të papritura dhe duhet të mësohemi dhe të përshtatemi, s'kemi ç'të bëjmë tjetër," u shpreh ai.